Pas eliminimit të nga shtëpia e Big Brother VIP, shpritet të ndodh nesër në mbrëmje me Beatrixën. Ja detajet. Pas daljes nga shtëpia e Big Brother VIP Albania, Beatrix Ramosa e vendosi të mos reagonte me njëherë pas eliminimit. Ajo vendosi të tërhiqej, por më pas me njëherë publikoi këngën e saj më të re. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Që në fakt është një dedikim për Donaldin, Faj titullohet kënga e saj e cila vetëm në 3 ditë ka arritur të rrëmbejë më shumë se 1.1 milion klikime. Madje Beatrix Ramosa e vendosi të mos shfaqej as në fan club, por tani shpritet të bëj këngëtarja e njohur. Beatrix do të rikthehet në ekran nesër ku do të shfaqet në spektaklin e të së martës. Nuk dihet ç'do të ndodhë më pas, nëse Beatrix do t'i komunikojë ndonjë mesazh Donaldit apo jo. Kjo mbetet për të parë. Lidhja e Donaldit me Beatrixën është komentuar gjatë në publik. Ka shumë persona që kanë qenë kundra lidhjes së tyre, por ka patur edhe nga ata që kanë qenë pro. Thank you.